Në realitet, prej shumë vitesh është vlerësuar si një nga problematikat e mbetura thjesht vetëm në kuadrin e premtimeve dhe asë njërë dhe primit konkret për të ndërtuar një landfill, ku do të mund të grumbulluashin dhe depozituashin mbetjet i Kjo munges, shto këtu edhe kazanat e domës doshëm për të hedhur mbeturinat dhe mbetjet inerte nga qyetarët, ka bërë që tashmë qytetit i kopliku të rethohet nga plera dhe mbetjet inerte. Kamera e Star Plus Televizion ka realizuar këto pamje, të cilat flasin qartazi për këtë realitet as pak të këndshëm, për banorët e qytetit dhe koplikut. Janë pikrish këto pamje në pikrytzimin e rrugës së lagjes Cullaj, lagje e cila është një pik turistike në brek të liqenit, këtu si për trarve të vijës hekurudhore, kanë lullzuar grumbuit me plera dhe mbetje i E njëta situat, madje do të tonim edhe më dëshpruese, është në projnë e thatë, i cili është këthyrë vërtet në një pik depozitimi, i paliqëshëm imbetjeve inerte, kjo situate cila vërtet është alarmante, përsa i takon pushtimit dhe rëthimit nga plera të qytetit të koplikut, kërkohet të ndërrujët sa më shpejt, si me plotësimin e kazanëve në gjitha lagjet dhe rrugicat të qytetit, po kështu edhe një studim serios për të ardhme në depozitimit të këtyre mbetjeve dhe plerave në qytetin e koplikut.